Edhe sa prime tjera kemi përveç këtinave? Sa na mungojnë akoma, janë 24, sot është i 13-ti. Do me thënë edhe 11 të tjera. Kemi edhe 11 prime, a? Po. Po mendoj për veshjet nga FIFA. Po jo, po kam iden se kanë filluar të vinë robat. Pra? Besoj se po, nuk e di. Mua s'më ka ardhë gjë, ë? Inshallah. Po, do ishte interesante. Me palë sandale këpuc 40, 40, 41 i koma, sandale këpuc, fustan, qa të donë. Letra Bixhozi Super Santos. Jo, mos ma ngatro me ato. Sandale 40, këpuc, 40, 40, 41, fustana, kostume 44, large me i fjalë. Unë jam 42. Lali komën 40, 41, në i palë këpuc me taka, në i palë sandale, se jemi kështu, jemi shumë olshëm.